Pas kërcënimit të ministrit Tahiri me SMS, i cili sipas hetuesve dyshohet të jetë dërguar nga Vladimir Gjuta, janë shtuar masat e sigurisë për ministrin dhe familjarët e tij. Burime nga Ministria e Brendshme bëjnë me dije për A1 Report se prej datës 9 maj, kur dhe është dërguar SMS kërcënues në celularin e ministrit, vetë shoqëruesve të Tahirit, të cilët janë të gardës si mas shtesë, janë vendosur dhe efektive të repartit Renea. Të njëjtat burime konfirmuan se një mas shtesë për sigurinë e ministrit Tahiri është vendosur dhe automjeti i blinduar. Pas mesazhit të 9 majit, policia ka kryer një sër kontrollesh për arrestimin e Vladimir Gjutës, i cili prej muajit shkurt është në kërkim për akte terroriste ndaj biznesit të babait të ministrit, por këto kontrole kanë rezultuar të pasuksesshme. Kërcënimi me mesazh bëhetohet nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila ka në proces dhe hetimet mbi Vladimir Gjutën e Baftiar Brukën të shpallur në kërkim. Në nisin e hetimeve, Prokuroria bëri me dije se Vladimir Gjuta qëndron pas akteve terroriste dhe tritori të vendosur në farmacinë e Bashkim Tahirit dhe vend parkimin e automjetit të babait të ministrit në rrugën Muhamet Gjollesha në Unaz.